mëngjes edhe njëherë tjetër nga këndi i kuzhinës. Ne së bashku me zonjën Vjollca po bëhemi gati për recetat e ditës së sotme. Mirëmëngjes zonja Vjollca. Mirëmëngjes. Sot për pundore isha. Po se si e bëra, domethënë? E ke bërë shkëlqyshëm. Shkëlqyshëm. Më mirë prishet. Ja. Çfarë do na bësh sot që të deshën këto gjërat? Kot, në një imagjinat. Sa të vjen ti në mend? A, shumë e vështirë me thënë drejtën. Pritani, ka sheqer. Është gjë e ëmbël. Ka vezë njëherë. Sheqer, kjo është limon apo portokall? Lëkurë portokalli. Portokalli. Kek? Ja. Nuk e gjej dot. Mund të bëj ca gurabije, siç më ka bërë gjyshja mua. E në kur unë rrita, sa vjeç e vjetë, më falë. E themon, 28. Në moshën e Katerinës, unë kam pas djalin 8 vjeç dhe vajzën 1 vjeç. Dhe na duhej që me mjete rrethanore edhe unë të gatuaj diçka për të shijuar kalamajt e mi në një gjëto. Merrnim një gjysmë kile gjarp në muaj me racion. Kështu që nuk mund të versioni i biskotave me gjalp hiqesh më një anë. Dhe pse atëherë nuk bëj kjo propagandë për yndyrnat. Atëherë mundes llampa tang. Gurabiet qysh mi bënte gjyshja po qysh mi bënte? Hajti kujtoja unë. Më në fund me telefona, flisnim në post, e mora vesh se si bëheshin. Dhe që atëhere, dhe diri sa u rritën fëmit e mi, këto gurabije ka ngrën. Nuk dija recetë tjetër, ishte e vetë një që dija. Ajo që e dije mirë dhe bëje me shumë. Shkëlqyshëm. Tani nuk e di si do më goditë në sot. Shumë mirë dhe bëhe me vera. Dhe tash pse jo, mos t'i bëj dhe unë njerë. Gurabijet. Edhe ne duam të provojmë. Me gjithse gjyshja ime din të biskota, akoma dhe më të mira se këta. Bravo. Unë isha shumë hapa më mbrapa. Po s'ka gjë ja tani në... Më vjen keq që s'është gjallë sot. Kush e di se ç'do thoshte, a? Do ta mbaja në pëllëm të dorës, po. Dhe ishte shumë krenare për ty zonja Vjollca. Kam pasur gjyshe shumë të mirë. Flas për gjyshen e babait, ë, se të nënës nuk arrit që ta mbaj mend. Pra kështu do të kemi gurabije me aromë portokalli. Po. Tani. I rrahim këto dy vezë. Dhe këtu do të hedhim një filxhan, nga këto filxhan çaji, jo nga këto filxhanat e mëdhenj të çajit, ëh. Dhe më bogati do më hedhësh dhe një filxhan me vaj, po jo të mbushur plot, një gisht më pak. Hedhim një filxhan e gjys, sheqer. Edhe pak. Këtu? Se? Stop. Mjaft. Këto të dyja i rrahim deri sa sheqeri të shkri dhe veza fillon e zbardhet. Ja. Bukur. Mund të shojmë grafikën në fillim, zonja Vjollca? Po. Atëherë le të shojmë. Shikoj si rrit veza volumin, më fal. Po, shumë mirë është. Është bërë si krem. Po. Gurabiet e gjyshes është receta e ditës së sotme, më pëlqen shumë titulli, zonja Vjollca. Dy vezë dhe një të verdhë vezë do të përdorim. Një e gjysëm filxhan çaj sheqer. Një filxhan çaj vaj bimor. Një filxhan çaj kos. 5 deri në 6 filxhan çaj miell do të përdorim të kompanisë të Uta. Më pas kemi një pako pluhur pjekës, 2 lugë gjelle lëkurë portokalli në rende. Pa, e laj mirë portokalli. Pa tjetër. E sot. Shi, e bëri me duart e veta, shku me bëri. Po pra, po këtu është marifeti, sepse atëherë nuk kanë patur, jo se unë s'kam, unë kam... Gjitha i kemi. Të gjitha këtu për t'i bërë më shpejt, po gjyshet tona dhe ne, kështu i kemi bërë. Dhe unë desha të vi original. Tani hedhim një filxhan të tillë me vaj lule dielli, me vaj misri, me... Unë kam këtë vaj më të mirë që është në treg. Misri o l'Italia. Bravo. Dhe shi si bashkojmë të dyja, u bë fik si një majonez, pa problem. Shihëm direkt. Ati ku ka... Mos, më hiqë këtë njërë. Të ta heqim. Shi si u bë si një majonez. Sheqeri ka shkrirë dhe tani do të hedhë një filxhan kos.
kokosi I lë të buta. Me nga një filxhan u mbush gjysma e tasit. Dhe tani sheqeri shkrin, ai mirë thash, sheqeri shkrin komplet dhe kjo salca sikur u lëshua pak. Tani? Vazhdo ti tani. Po. Që ku lodhët dhe kjo dore ime? Ske faj. Tani, një. Mavash, mavash. Kemi thënë 5 dhe në 6. Të zonja Vjollca. Unë I bëja për ditë premte ose të shtunë. Po gjyshja? Gjyshja, sa herë të kërkoja unë biskota në bëndë? Sa herë kërkoja ti? Ska, nuk ka, jo për mua ishte veçantë. Nuk më ka plotësuar njëri dëshirat një jetën time, si më ka plotësuar gjyshja. Përdeja në gjyshja dhe veçanta? Ndo njerë merja dhe në I kundërshtim nga këto pjesëtarë të tjerë të familjes, ajo gjithmonë kishte kohë për mua para kishte për mua, gjithë shka kishte. Gjente, gjithë përbërësit vetëm të plotsoj dëshira mbesës. I heqim këto pinët. Kjo është filxhani I gjasht. E lëm këto. Këto? Më heq këte. Tani do të më hapësh këtë të verdhën e vezës. Nuk të alëm brumin fare që të vi, që të qetësohet. Do më silësh këtu, jo, ma bërme një vënd tjetër, këtu, au, au, më falë. Ska gjë. Që do bëjmë tjetër? Dua qik vaj, nuk ishte vënd kjo në regull. Si ka pakon. Edhe. Ja të marrë vezë. Tani do filloj me duar, si që punojnë në natë në shpi. Në duhet e verta. Si kur në gjitë një qik brumi, e hedhim dhe këtë pjesën tjetër. Dhe, ja. Nuk bëjmë brumë të fort. Edhe nëse na ngjitet në përduar, marim një qik, lyem duart me vaj. Ja. Është ai 50 gram shi miellit që duhet pa tjetër I qik këtu. Mirë, ne do të shojmë... Ka problem për atë vajnë, heq lëre, vetëm e hapim në dretë. Vetëm të hapë. Shojmë edhe njerë tjetër grafikën për ta kujtuar së bashku të gjithë përbërjen e biskotave të gjyshes. Ja ku e keni në ekran. Atëherë, gurabiet e gjyshes saktësisht, është receta që po përgatisim sot. Ju duhen 2 vezë dhe 1 e verdhë vezë. Na duhet 1 filxhan e gjysëm çaj sheqer. Gjithashtu na duhet 1 filxhan çaj vaj bimor, misri kemi në rastin ton Ol Italia,
Një filxhan çaj kos. 5 deri në 6 filxhan çaj miell i kompanisë Teuta. Një pako pluhur pjekës. Ja hodhëm tani në fund. Na duhet gjithashtu 2 lugë gjelle, lëkurë, portokalli në rende. Pra shtohen të gjitha në fund të të dyja, pluhuri me portokallin. Pluhuri hidhet bashkë me miellin. E heqim dhe atë pjatën? Ti heq po të gjitha këto, zonja Vjollca, se ti paske pun me duart për ti formuar. Po, gjithmonë mielli na pastron duart. Ja. Ja. Këtë pjesën e tepër të lëmë të mielit. Ja. Është një brum ekstra e butë. Dhe këtu tani e punojmë pak fare. Aq sa të na marrë sa të shohim konsistencën e brumit, ja. Brumi u lidh, marrim çik miell këtu, i fërkojmë duart. I but, i but, po, po, po. Si kam lyer fare me vaj duart, ë? Vetëm me miell. Ja. Mos u sikletov se e ndajmë. Një çik të miellin që të ja. Ja, tani nuk ngjit. Mos ta pengoj. E largojmë këtë pjesën kështu. E lëm këtu. Ja, gati është një gjysmë filxhane. Tani ti do e shtypësh mirë e mirë dhe do japësh formën. Jo fare, nuk do e shtyp shumë mirë e mirë, kaq. Kaq është gati. Po. Marrim një thik. Po. E vëm këtu tepsin këtu, shisa brumi lëmuar që është bërë. Ja, pak. Këtë vezën e rrahim me një pirun. Pirun të vogël. Dhe madhësia e gurabieve është varet në shijen tuaj. Mund t'i bëni edhe të vogla, mund t'i bëni edhe të mëdha, shiko, urdhro. Ja. Brumi është ekstra. Sa bukur ndahet. Tani, do t'i luaj pak t'i laj qik durët, nëse nuk i preferoj këshu. Në regull. Shumë interesante, të përgatitura me një aromë shumë të mirë, që është aroma e lëkurës portokallit. Na erdhi shumë në ndihmë mielli i kompanisë Teuta për të realizuar brumin sa më perfekt, edhe e patë që ishte super e thjeshtë në fakt për ta përgatitur këtë recetë. Jemi drejt përfundimit në 2-3 minuta dhe fundit. Lexosh receta, shiko si janë copëzat e lëkurës e portokallit. Ja marrim një kështu. I luajm pak fare durr dhe bëjmë një mund ma fësh këtu, ku e shef regjizori. Po, ja kështu. Ja. E bëm këtu. Tani kësaj mund të japim një formë, çfarë të dëshironi ju. Unë po më sill që ka të furç. Jo, atë telin e vezëve që është plastik, silikon. Mund të japim një formë të tillë. Shiko, shiko. Ja. Kështu t'i bëju. Tani me furqe, unë bëj këtë, Katerina i lyen me pak fare vezë, jo me shumë. Ose, nuk e keni këtë në shtëpi. Me çfarë forme do t'i japim? Merrni një gotë rakije. Keni gotë rakije? Duhet të ketë, se. Një gotë që t'jetë më e vogël. Unë zakonisht nuk e kam bërë me këtë, po i kam bërë pikërisht me këtë gotë që po ju themi unë tani. Kështu zonja Vjollca. A të gjeju në i gotë më të vogël, këtu, kam? Jo, s'ka. Për qa t'i bë? Për mama pëlqen kjo formë, që do formë tjetër? Një gotë edhe e luin me pak vaj gotën dhe mu në mes, që formohet një rreth dhe bët shumë e mirë dhe ajo. Ose, gjyshja ime i bënde me majën e pirunit. Me pirun. Po, dhe ashtu me vija. Ose me majën e thikës, një kryq. Po, unë kam vendosur që t'i bëj kështu. Shikohet tani këtë gjë, se mos... Asa bukur i ke bërë. Sa qef kam kërë përthu kështu. Kjo është e vërtet, nuk po gënjaj. Ja, kur do. Shumë. Ja. E luim këtë, se në qofë se nuk e luim e vaj, nuk në arimi. Po. Ja.
Ne tani me të përfunduar formën e vendosim në furrë. Po. Në furrë temperaturën 200 gradë. 200 gradë për e shoh, 25 minuta. Mirë, ne do të vazhdojmë me format, ju ndërkohë mund të vazhdoni me blerjet. Shkojmë tek ofertat e BCTV dhe vetëm pas pak do të rikthehemi për të sjellë recetën e dytë dhe për të parë përfundimin e recetës së parë. Vioni, qëndroni me ne.